Presidenca e Kosovës ka hedhur poshtë deklaratat e kryeministrit Edi Ramës, edhe presidentja Vjosja Osmani ka bërë një kërkesë më herët që KFOR të marrë kontrollin e veriut. Këshilltari Bekim Kupina tha se presidentja Osmani në çdo takim me partneret e ka sqaruar se mandati i KFOR-it është vetëm si reagues i tretë dhe në mbështetje të policisë së Kosovës. Institucionet e Kosovës kanë kërkuar mbështetje nga NATO-ja që patrullimet në zonën kufitare të përfshin edhe ushtarët e NATO-s për krah policëve të Kosovës në mënyrë që të parandalohet hyrja e grupeve terroriste dhe sulmet nga Serbia. Policia e Kosovës ka mandat të plot në të gjithë territorin e Kosovës, ndërsa me NATO-n ka veprim dhe bashkëveprim e koordinim të ngushtë, siç e dëshmon edhe reagimi i operacionit policor gjatë sulmit terrorist në Bajnës më 24 shtator 2023, tha Kupina.